Po, drejt zotit Ilir, atje luftohet me sistemet nga më modernet që kanë përdorim ushtrit perëndimore, sidomos ushtrit e vendeve anëtare të NATO-s, por duhet dimi gjë që ushtria Ukraina se ka një dhunti për të adaptuar dhe përshtatur sistemet perëndimore me ato lindore. Dhe unë do të lidhja me atë që u diskutua në samitin e Europës Jugendore dhe Ukrainës në Tiranë. U folër për një bashkëpunim në fushën e industrisë ushtarake me Ukrainën, ku përfshihet edhe Shqipëria. Mua më gjithmonë më ka shqetësuar një fakt, duke qenë në të shkuarën si pjesë e forcave të armatosur shqiptare, duke qenë pjesë e Akademisë Mbrojtjes, ku sot quhet Kolegji Mbrojtjes, në të gjitha strukturat e saj akademike. Atje ka struktura të cilat merren me atë që ne në anglisht e quajmë research and development ose kërkim zhvillim. Këto struktura, duke parë këtë vendim të këtij samiti, që është një vendim shumë i rëndësishëm, duhet të bëjnë studime çfarë ne kemi aktualisht, kemi apo nuk kemi industri ushtarake. Dhe nëse nuk kemi, çfarë duhet të bëjmë dhe cilat janë nevojat tona të forcave të armatosura, sepse ne duhet të ndërtojmë një industri ushtarake të cilët jetë ndihmuese për forcat tona të armatosura, po edhe të jetë pjesë e tregut. Sepse sot po të kemi një shembull, dikush nga studia përmendi që ne kemi shkatruar. Unë po them që ky ka qenë një nga gabimet që ne kemi bërë Më të falë që shkatrim para. ndërpres, se jeni duke më djegur pyetjen e radhës. Do në ju keni kaq vite që bashkëpunoni me NATO-n. Dini përvojën e antarësimit në NATO të gati gjithë vendeve të ish traktatit të Varshavës. Këto vende kanë bërë nga këto demontimet, Tjetër, ka bërë Danimarka, po. Ja, kanë kanë shkatruar, i kanë zbrazur depot që kishin dikur. Nëse do më lejosh, unë nuk do bëj politik, Jo, por do them thjesht, atë që... asu nuk po bëj Jo, do them... politik, unë po them doon që Do... qa ndodhte Do... me tanket, me migët që kishin, i kanë shkatruar, Unë... i kanë quar për skrap, Do t'i... apo i kanë mbajtur. Do t'i përgjigjem pyetjes tuaj. Do t'i Okay. përgjigjem drejt pa asnjë lloj devijimi. Nuk kanë bërë atë që ka bërë Shqipëria, është vend i veçantë. Do të thonë ne jemi të veçantët për atë që kemi bërë. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht jemi të veçantët, kemi qenë shumë të zellshëm për të prishur, të përshkatruar edhe ato numra që Edhe zoti kjo ka Qefalia ndodhur në kohën e përmendi atje Partisë dhe Kallashës. Demokratike. Në Unë kohën do të them qeveriste që Partia sot Demokratike, firmosa amerikane, dhe industria në dollar. vendet Po e nuk ka firmosa Europës amerikane keni për të mëna shumë. Po, shkatruar, ju dëgjoj. Ju dëgjojmë zoti Toci. Ose ndjoj interferenca dhe thashëm pasi unë po i përmend disa shembuj, për shembull Slovakia, Republika Çeke, Bullgaria dhe vendet e tjera në Europën Lindore, duke përfshirë edhe Poloninë, kanë përshtatur ose adaptuar këtë industri ushtarake, e cila do të shkuara nishte në shtërbim të një ushtrie që ishte pjesë e Traktatit të Varshavës dhe sot janë pjesë e NATO-s. Kanë arritur jo vetëm të prodhojnë dhe të mbështesin forcat e tyre të armatosura, por edhe të qesin jashtë. Pra të përfitojnë. Shteti tek ne duhet të ngrejë mekanizma të mbështesë këto sipërmarrje, qoftë shtetërora apo private. Këtu në Estoni ka vazhdojnë kërkim zhvillimin edhe mbështetet nga shteti dhe nga sektori privat për të prodhuar municione, drone, për të bërë pjesë konsorciumeve të ndryshme, ndërkombëtare, për të marrë përvojë, për të marrë atë që dikush në Shqipëri ka përmend diebërjen. Ne kemi humbur diebërjen. Ju përmendët MiG-21-shin. Ne kishim një numër avionesh më shumë se 200 avion. Ju keni një ne kemi një shembull në rajon dhe është Kroacia. Kroacia nuk e ka hequr MiG-21-shin akoma. E ka updateuar atë dhe e ka përdorur. Ne humbëm diebërjen, ne humbëm përvojën që kishim me aq mund e sakrifica të një sistemi, çfarë do lloj sistemi që mund të ketë qenë ai, po ishte një dije që ne arritëm ta vendosnim në forcat ajrore të Shqipërisë dhe një ditë të bukur ne ndaluam të ekzistuarim një herë. Pra nuk e lam pranuam që të linim të mik. Çfarë do lloj mik është ishin të kalbeshin dhe jo ti përdorim qoftë dhe për faqe ajrore. Sot Kroacia ka nënshkruar një kontratë me Francën për të marrë Mirage, por nuk i ka hequr akoma. Pra akoma i ka edhe sot e kësaj dite i përdor MiG-21-shët për të mbrojtur dhe kontrolluar hapësirën e saj ajrore, kurse ne nuk kemi gjë të ta bëjmë.